Буду. Пишем дети. How the team looks before this match? What is the condition? I think my players, they are ready to go in a big fight because it's a very serious team, Limassol, and we should be very, very good prepared for this game. Unë mendoj se ekipi im është shumë gati për një betejë të madhe, sepse AS Limassol është vërtet një ekip serioz dhe duhet jemi se zbën përgatitur për një ndeshje të tillë, një ndeshje kështë madhe. Sa keni arritur ta studioni kundërshtarin dhe keni nxjerrë pikat e forta dhe do të ndoshta ti? How much have you studied this opponent and have you noted the weak points and the strong points of this team? Of course, we take a mind already a couple of days, watching a lot of videos and find solutions how we should play against AL. And the team is also new. Some players they changed in the last transfer period. They changed some players, and they have good qualities, inwell players. But also we have chances to catch there something, and we will go there to face them on a really good face like we can, yes. Po, sigurisht në këto ditë që kemi pasur mundësi, i kemi studiuar dhe i kemi pasur shumë videot e tyre për të kuptuar se si luajnë dhe se si mund të godasim. Kanë bërë përgjithsisht disa ndryshime në këtë periudhë mërkatëve që ka qënë tani dhe kanë marrë disa lojtarë të ri, ndoshta që nuk i njohim shumë mirë, por e dim që janë lojtarë me shumë cilësi dhe shumë aftësi. Gjithatë i kanë edhe ato pikët e tyre në të cilat ne do mundohemi të godasim, të tregojmë një fytyrën tonë të mirë ndaj tyre dhe të arrijmë një rezultat pozitiv. Më sa keni studiuar kundërshtarin, më e fortë ndeshja e dytë apo e para? Nëse e dytë. Më e fortë kjo e dyta me ekipin Çipriot apo ekipi i Bashkëngjit? We've studied this and is this game stronger or is this game harder than the first match against Shiroki Brigade? I think when we play on a professional stage, every game it's hard, it's tough. It's no game that you can take relaxed or easy. We are now on a tire. We should know to be much more professional than in Shiroki Brigade, because we've been a little bit naive. We went there with okay for awareness to beat them. But we have also to see frameworks outside of the pitch, stadium, referees. We have a lot of things what we have to pay attention for. Ja, kur vjen në një fazë profesioniste, në çdo ndeshje është vështirë dhe nuk ka ndeshje që ti mund të jesh i relaksuar apo të mos luash me kujdes. Në këtë fazë që kemi rritur tani duhet të jemi më të vëmendshëm, sepse në ndeshje me Shiroki Brigade ndoshta kemi treguar pak naivitet me gjitha ato që ndodhen pasaj stadiumi apo arbitri dhe aty lëm diçka për dëshuar, por tani në këtë nivel ku jemi gjithmonë duhet të jetë përgatitja më profesionale e mundshme. UEFA ju përgjigj shqetësimit tuaj për orarin e ndeshjes, tashmë luhet në 19:00. I kënaqshëm me ndryshimin e orarit? UEFA answered you about your question about the schedule of the game, the time when the game was played. Are you happy or are you Yes, we've been a little bit surprised about the kickoff time, and we started a short appeal to understand that it's just about not opportunity to play under these conditions a professional match, and they move it on 8:00 p.m. and I think it will be much better for both teams to show a much better performance. Po në fillim u habitëm me orarin e fillimit ndeshjes, sepse nuk ishte një orar i mirë në këtë nivel profesional, por i bëm një apel të shkurtër UEFA-s dhe fatmirësisht e dëgjuan, kanë ndërruar orarin dhe do të luhet ndeshja në 8. Kushtet pra do të jenë më të mira që për të dy ekipet që të japin një ndeshje më të mirë. Vllaznia do të jetë më kujdesshme në provavi apo do të lëkojë luajën e saj? Vllaznia will be more prepared in the defense or is going to play their game at the attack? Look, tactics is something special.
For me, it's very important that we go there with a lot of confidence and to be more stronger than before. For sure, they will be home very aggressive with spectators. I heard 75% are able to come in the stadium, and it will be a very good atmosphere there. We must show them a very good face to get a good result. Taktika është diçka shumë secilshme për këtë muaj, por unë dua të them që ne duhet shkojmë atje me shumë vetbesim, duhet jemi të përgatitur shumë fort që të luajmë ndaj tyre sepse presim një kundërshtar vërtet agresiv dhe sulmues, ndoshta jep edhe një shtys atmosferë nga që kam dëgjuar se do të kenë 75% të tifozëve në stadium dhe kjo atmosferë do të jetë një shtys tepër për ta, por përgatitja jonë duhet të jetë më lart se në ndeshjet e mëparshme, duhet të jemi më të fortë se më parë sepse presim një ndeshje shumë fort të japim një fytyrë të mirë. Me keeping done. Da Silva, do t'jeti gacho? Is Da Silva able to play tomorrow? No, unfortunately not. He got the injection after the game and he will miss minimum 2 games. I should take focus on the players, what we have. We have a couple of players. They want to play. They are prepared. It's a battle also for another players because we have not only 11 players, we have much more, and somebody will be also disappointed that can't start from the beginning. But everybody who are with us in Cyprus showed me please that we are one team and we want to play like a team. Jo, fatkeqësisht Da Silva nuk do të jetë i mundur për luajtur këtë ndeshje. Pas ndeshjes kaluara i bëri një injeksion dhe kjo do ta mbajë jashtë minimumi për 2 ndeshje. Megjithatë unë duhet të fokusoj te lojtarët që i kam të mundur për të luajtur këtë ndeshje dhe disa lojtarë ndoshta mund të zhgënjehen ndoshta nga forma fizike sepse nuk do të jenë kundër të luajnë, por gjithë ato që do vinë Çipër duhet të kuptojmë se jemi një ekip dhe ne nuk jemi vetëm 11 lojtarë, por kontribuojmë të gjithë për gjithë ekipin. Njëja Ilit sot Kerkes ka vlerësuar vllaznin dhe tifozët e saj. Një taktikë kjo e trajnimit. But the coach of Kerkes appreciated the Vlasnia team and the fans of the team. Is this something tactic or is he sincere with this declaration? I think it's normal in this business to appreciate the opponent. It's very fair. I like this behavior, but for me it doesn't matter what happens on the other side. We are focused on our team and we'll go with maximum there. Everybody should sacrifice for this game and I give you my team every time maximum power to go forward. Jo, kjo është një gjë normale në këtë punën e futbollit. Mu më pëlqen kjo sjellje e tij, megjithatë nuk më intereson shumë se çfarë ndodh në anën tjetër. Mu më intereson ekipi im që të shkojë atje dhe të japë maksimumi sepse kjo nevojitet. Mu më mjafton që t'ju garantoj se ekipi im do të shkojë atje me fuqi maksimale. Po fitet shumë për Tiran Çoba, një nuhatës golit, dhe të gëzon një formë të mirë sportive. Do të ketë hapësira për te? It is being talked too much about the Çoba, the attacker. He is in a good sportive form and he's been showing some great performances. Is he going to have some spaces in this match, in the coming matches? I think everybody who played in the last games, only Victor, he has some problems, but he came from last year, these issues, are prepared for the game tomorrow. And Mehdi is one young guy. I like him very much, but he must also unfold much more than he showed me before. But he's a part of the team. He's also a guy who developed very well in the last weeks because he invested a lot of, and he should be idol for all young players in Vlaznia. And this is one way and one pass how it could be become a player from Vlaznia. Duhet të them që gjithë fitarët që luajnë ndeshjen e kaluar përveç Da Silvës do të jenë gatshëm për të luajtur ndër Tallet Çoba. Ndërsa sa për Çobën duhet të them se është një djalë vërtet puntor dhe shumë i mirë, më pëlqen qëndrimi i tij dhe sidomos në javët e fundit ka punuar shumë, por duhet të vazhdoj që të punojë shumë që të meritoj vendin. Mendoj se ai është një shembull i vërtetë se si duhet punuar për të kaluar nga akademia tek
ekipi i parë. Mister, dhe diçka të fundit, do të përdore tjetër strategji ndryshe nga Shiro Kibrije që të mos mbesim dhe në frymën e fundit për të shpresuar të kualifikimin, vën një ndryshim do shta dhe spektatori Shkodran që ndeshën e dytë jetë me qëtë. One last question. Are you going to change something of the tactics so the match will not be decided in the last minutes and to have hope because the fans were keeping their breath until the last minutes in the last match? So are you going to change something from Shiroki Break so the match will be more easy and more decided? For me, it's every match starting from zero. And I almost forgot what happened in last week. We should take out something from the matches against Shiroki Brick. We will learn, for sure. We learn from this. We learn from these games, and now we have to focus completely to AIL. It's completely another match, another team, much more quality. So, and we should be very good prepared in all kind of matters in this game. Për mu, çdo ndeshje fillon nga zero. Unë pothuaj se kam harruar atë çfarë ndodhi ndeshjen e kaluar. Domethënë kemi marrë ato mësimet tona, kemi mbajtur shënime nga të dy ndeshjet sepse ishin shumë të rëndësishme, por tani kemi një kundërshtar tjetër që është Aeli, që për mu ka shumë më shumë cilësi se ç'kishte Shiroki Brek dhe fokusimi jon tani është tek Aeli Limassolim. Faleminderit. Shifta, shifta.